Lëvizja e lirë, Shqipëria heq vizat me një tjetër shtetë të mathë dhe të pasur. Një tjetër shtetë heq vizat për Shqiptarët dhe kjo është një mundësi për të punuar dhe një mundësi e re për të vizituar. Me vendimin e këshillit të ministrave janë hequr vizat me Arabin Saudite. Vendimi është firmosur nga zëvëndës kërë i ministri e Rion Brace në munges të Edi Ramës, i cilin dodet për një vizit në Shëba, dhe kjo është ditë shka shumë e mirë ku ata që duan të vizitojnë këtë vend e kanë më të letë për të vizituar. Miratimin e memorandumit të bashkëpunimit ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Mbretërisë Arabisë Saudite për heqjen e reciproke të vizave për qendrimin afat shkurtër, për mbajtësit e pasaportave diplomatike të shërbimit dhe private për shtetasit e të dyja vendeve, sipas tekstit që i bashkëlidhet këtij vendimi. Ky vendim hyn në fuqi pas botimit në fletorën zyrtare, shkruhet në vendim. Tashmë shqiptarët çdo vit i hapen rrugë të reja për të vizituar Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.